Shkrimtari Dursak Bashkim Hoxha ka promovuar para dashamirësve të letërsis roman e tij të fundit Kronikat e Mjekullës, i botuar pak ditë më parë me rastin e 65 vjetorit të tij të lindjes. Në këtë libër të mirëpritur nga kritika dhe lexuesit, vëresa autori me një rrëfim të shërvill dhe shpesh ironik, operon në vitet 30 të shekullit të kaluar, duke sjellë një histori shqiptare me drejtie e saj që depërton në psikologjinë e shoqërison dhe siç thekson autori, riciklon veten. Përmes historive njerëzore që trajton, romani ka përcën kohën dhe kthehet një ftesë të hapur për të rishkruar historinë në shpërndar mjegullën që rrethon atë. Libri është një metaforë për theksimin e të vërtetave dhe të pavërtetave të historisë sonë, të një historie të trukuar dhe të retushuar. Libri është një ftesë për të parë historinë tonë me realizëm dhe për të thënë të vërtetat drejt në sy. Ka mjaftë figurat të historisë sonë të cilat e, të, kanë qenë pikrish këta njërzit e kultivuar, njërzit e kulturuar, e, të cilat në njërë dhe fati i ka quar dhe në, në, në politikë, pa mërësi se nuk e kam pasur vokacion të tyre filestarë, dhe më pas ata edhe kam pësuar prej pre kësaj, prej kundërstarve të tyre politikë. Në roman janë dy linja paralele, është Aziz Beo, për dhe dhe Hana, e cila vjen nga shtresat e varfra, është tjetër gjë, të cilat njëherë ka pushtetit njëra palë, njëherë ka palë tjetër, dhe sa herë që ata kanë pushtet e poshtrojnë tjetërin. Ndoshta kjo është ajo që tashu të nënvizoj, pikrisht në shpesherë politika pushteti shtetit në, në, në shpalos anën tonë më të keqe. Diskutues të shumtë kanë sjellë në pavlerat e reja të librit, më pas autori ka dhënë autografe për dashamirësit dhe vlerësuesit e tij.